Të hënën pritet që nga mbledhja në prokurori të zgjidhet zëvendës prokurori i përgjithshëm dhe kjo procedurë për antarin socialist të Komisionit për Reformën në Drejtësi Ulsi Manja është e paligjshme. Manja tha se sipas ligjit i takon kurë prokurorit të ri që të zgjidhet nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë për ta zgjedhur zëvendësin e tij. Nëse do të ndodh ky veprim, do të ishte një shkelje e rëndë e ligjit nga ana e prokurorit të përgjithshëm detyrë, pasi kushtetuta dhe ligji i ri për prokurorinë e ka përcaktuar mjaft qartë se procedurën, mënyrën dhe se kush e zgjedh zëvendës prokurorin e përgjithshëm. Zëvendës prokurori i përgjithshëm zgjidhet nga prokurori i ri që do të zgjidhet. Për sa i përket emrimeve, transferimeve apo ngritjeve në detyrë, janë krejtësisht të limituara sipas kushtetutës dhe ligjit për prokurorin, dhe më lejoni të them që prokurori i përgjithshëm në këtë fazë, të reformës në drejtësi ka të drejtë të bëjë vetëm emërimin e përkohshëm të magjistratëve. Manja tha gjithashtu se hyrja në fuqi e ligjeve të reja të reformës ende pa ngritur institucionet nuk e pengon as pak punën e prokurorisë dhe gjykatës. Këta janë pretendime të një kategorie njerëzish që ose e komentojnë në reformën në drejtësi nga jashtë ose nuk e duan reformën në drejtësi. Por më vjen mirë që kjo reformë është kuptuar si duhet nga gjyqtarët dhe prokurorët e këtij vendi, të cilët janë në ushtrimin e detyrës tyre. Për sa i përket zbardhjes së vendimit të gjykatës kushtetuese, deputeti Manja tha se nuk e kupton se përse kjo gjykatë nuk e ka zbardhur ende këtë vendim.